Evet, plus. Ki çatı bon o sena betim kur ikna don Amerik na do mi kon port pole me him Prishtin. Tra Çes. vlozni pityçi, Prishtina në Beograd kilo me shkuet. Lav di qoft. Agroni, Ameti, Yli. Tri lule, ja dhëraj në una shqiptar amerikan, që janë semetishtit, një pate Amet semetishtit, edhe i ka dhëru që ti venit, tri lule, e thome, tri lule lirije. Këtu është, Ose Mohamed, këtu jeni ju me djalin. Djalin, fotografinë e të Jo. shmorve, të e kam Baftia Gjiun, Baftia Gjiu karo i por i karo e, nda në Do vlozën më se sa, shkje. po, edhe djalin e ke pagzu në emër të Pashtrik. pashtriku, do me sa djali është këtu? Komandantit ton, Tahir Sinanit. Që këtu i ka pas, në fotografi ka pas, sigurisht i ka pas, një muja dë. Ja, një mujë, një mujë, Një qështu, mujë. një mujë. Po. E inshallah është me jetë gjatë. Me prindë me gjithë. Amen, zëtë, amen. Ja, që tash po du me gjithë, isha me gjithën. Kjo është... A, jo, kjo në Malishev. Atër Malishev. marshin Malishev, Po, kërë po. ngritëm shtatorin Adem Jashorit. Po, Ja, kam, po, edhe kjo. E rujë, se jam gëzue. Anë zemër, qika jame, Voglusha feston ditën e pavarësisë. Unë apeloj që popli të më ndëmoj për që sa bi që e pruna në dritë, që u gëzova me krenari, me kejtë, sot që të mi e kam të smutë, po mu mdo në dim urgjente që qeveria së më kanë dimuën asë njëherë. Smundje që farë është? Epilepsi, fokale, plus kohë ndezje të eshnave edhe kohë një simptome të lëndu me mbrenda. Do me thonë se të mija është në shvillim me sipër. Yes. Du të trajtim shumë urgjenta, po? Yes, yes. Edhe tash, unë s'kam. Po, për këto lypen mjetë edhe lypen... Lypen me mu mjeku jashtë dikun sigurisht. Po, sigurisht, se do të me morë terapit, po janë tri simptoma tjera që ata mas pari mu shëru tani me orë të këtë tjetra. E tash unë e frigona se është në terapi me smundjen e vetë, për terapi tjera, ndonë se ka morë lëndimet e lëndime pi bornave, e pi, se kjo s'ku mujtë unë e mi arritën që thash ma herët, se më kanë një mu vlave Gjemoli, Gjemal Maloko, ushtor, njësi speciale tigra që jo ku me sa 5-5 buletimin, edhe kim kanë një mu 2 vjetë. Po. E tash, unë me shqit shpijen, e me shku jashtë, unë smuj, se jam i smut, jam mosha, Shkova unë, mos kam, nuk di sa jetoj. Mbi 60 vjetë, po. edhe i smut jam, po, inshallah më ndimojnë popli.